por si kanga e zogut verës, që vallëzon vlerim të prillit, por si ambli fladi erës, që lëmëngjit e trandofillit, por si vala e bregut detit, por si gjama arfes zgjetare, po si ushtima e një tërmetit njashtu a gjua jon shqiptare. Po e ëmbët fjala saj, por si gjumi një kërthi, por si drita plotu zdaj, por si gazi pa bashtri, edhe dihet tu i kumbue, por si fleta e kerubinit, ka i bjenqeve tu fluturue, zjartat vale ta mshinit. Pra malkue një i birë shqiptari, që këtë gjut përëndis, trashigim që në la i pari, trashigim si alena i fmis. Edhe ati ju thaft po goja, që përbus këtë gjuhë hynare, që në gjutë huaj, kur sash nevoja, flet e vetën e lejnë bazdore. Në gjuhë shqipe nana tona, që prej djepit na kanë thanu, se ashtë një zot që do t'a dona, njatë që jetë na ka dhanu. Edhe shqip na thanë se zoti, për shqiptarës shqipnin e fali, se sa tenden stina e moti, do t'a gëzojnë këta djalë, mbas djali. Shqip na vete, po pik ma para, na gjim tjetës ku kem shkue, tu e ndjek flutra në përara, shqip mas pari kem këndue. Kem këndue, po arnë besnike, që flakue ka ndorë të shqiptarve, ka kanë këta për dhetët parve. Në këtë gjuhë, edhe njaj leka, që ruzlin mretnisja dzuni. Në këtë gjuhë, edhe kastriota u pat folnja ty në ushtrive, që sa ndrise djelit rota ka me kendere trimnive. Pra shqiptar gjdo fes që tini, gege tosk, malësi e qyteta, gjuhën tuaj kur mos talini sa tjeta, por për të gjithmon punoni, se sa të mbani gjuhën tuaj, fisi juaj, vendi e zakoni, kanë më mbajt largë kamës huaj. Në përgjuhë shqipe bota mbar, kam ju njoft ç'fis ju kini, kam ju njoft për shqiptar, triman zasi kurse jini. Prandaj, ne doni fisin, mali, bregu dhe malësia, për naj goje sot brorisim, me gjithë vetë, rnoft Shqipëria.